Viti që aktualisht është duke përfunduar, nëse nuk do ishin konfliktet në Ukrainë dhe Rusi, to që do të kishim vlerësuar pozitivisht në atë aspektin pak më të gjerë, kurse sa i takon rrethitorën këtu. Mendoj se ka qenë çdo gjë pozitive dhe mbetemi me shpresë që viti i ardhshëm të jetë më i dobishëm në të gjitha sferat e jetës. Kriza ndikon, po si mendoni për këtë krizë? E, pa dyshim, ajo atë që e thash në fillim, dhe me thënë shkaku i krizës, është konflikti në Ukrajinë, mes Ukrajinës dhe Rusinës, por për fatë të keqë ajo ndikon të gjitha shtresat e qytetarve dhe e ndjejmë atë. Me ardhjën e grubeqarve, a ka, si mendoni ju, a ka lëvizje më tepër tash? Po, ajo vërehet kudo. Unë jetoj edhe në fshat, edhe në qytet. Më thënë gjallëri, ato kanë sjellë si gjithmonë kur beqit, jenë impulsi i zhvillimit të shoqërisë tonë, veçanërisht këtu në rrethin e Pologut, po edhe më gjerë ku jemi shqiptar, për shkak se bashkombasit tanë janë të gjithë nëpër shumica, nëpër botën e jashtme dhe ato natyrisht që ndikojnë në çdo aspekt në mbarvajtjen e jetës këtu te ne. Faleminderit. Faleminderit. Si do ta kaloni vitin e ri? Ku do ta kaloni vitin? E kalojnë te vajza, te motra. Kam edhe motër, kam edhe vajzën. E kalojnë shumë mirë këtu. Juve jemi nga Shqipëria. Nga Shqipëria, Tirana. A jeni duke ardhur shpesh herë këtu? Vi shpesh herë, se më ka ndodhur një fatkeqësi edhe kalojmë kap. Dhe kur gruaja dhe vin gjithmonë shpesh herë këtu. Vin te çupa, te vajza, te motra. Sa herë. Më pëlqen këtu, se kam edhe në vendin tjetër, po më pëlqen. Si mbi të gjitha, më falë se nuk duhet, jemi shqiptarë dhe. Kupton ti, dashuria është e madhe. Kështu që mirë. Kështu që shpresoj se këtu do të ndjeheni si në vendin tuaj. Shpresoj patjetër. Shpresojnë që Maqedonia të bëhet më mirë, për vetëm në arsye se nuk është Maqedonia këtu e 15 vjetëve. Nuk duhet të ishte e kundërta, duhet të ishte më mirë, po nuk është siç ishte më përpara, kupton? Megjithatë ka filluar tani sikur po përtëritet, po rregullohet shumë mirë. Njerëzit shumë mirë, na dy anë qofshin. Qoftë që edhe me shqiptarë që jemi vlezër, qoftë që maqedonësit nuk kam në një. Jam kështu. Faleminderit. Ju faleminderit, ju vaf mbar një vit i gëzuar inshallah. Gjithashtu faleminderit. Sa më mirë e më mirë. Faleminderit, gëzuar. Ku të zakaloni vitin? Në shpej. Çfarë pritni nga viti që vjen? Shka inshallah dini rësk më erë, presim, kur gjojnë dini rësim, të jonsh. Faleminderit. E familje. Me gurbeqarës si e presën, po e presën mirë. Edhe në ato ma shumë në shtëpi. Si mjetë që ashtu është në puna. Po, a përpritni në diçka më mirë në vitin tjetër? Pa në uzabes. Droca, man. Si është që stash, që ashtu në dijete. Droca të përmësohat ma të që. Po si një më të matë. Faleminderit. Familjen tim shumë mirë. Kam pak me stres me gjoha, ma mirë kina kalu. A që pritni nga viti tjetër? Ka viti tjetër, tjesë si viti tjetër që shkoj. Qesh? Fanderit. Ku të kaloni vitin e ri? Vitin e ri do kaloj këtu Maqedoni, të Tov, se erda për pushim këtu, dy javë. Ju jetoni dhe punoni? Në Zvicër. Komo? Aeroplan. Po, edhe të regom ti mu, Sasha, pritet shumë në kufi, apo? Jo, me balon, koma. Me... Jo, bes ka kufi aty. Në aeroport një 2 saat kom prejt, po atje, normal. Qërë mendoni për Tetova? Tetova... Qëfar mendoj për Tetova? Po vim për pushimi këtu, vim se... Këtu gjithva familja vim këtu për pushime dhe... Ma mirë atje. Dhe vitin e ri du të kaloni këtu? Po. A du të kaloni me shoqërin, me familje? Po, me shoqërin, me familje. Fanderit që viti qëmë. Pa zhjohë këtë varët të nej, qëka dhe bëjmë që ato që dhe të tarim, s'kemi për zhjohë që të sens. Ju jetoni në Gurbet? Po, unë jam në Berlin për kosisht. Si ju kanë prit, kur keni ja? Shumë mirë, si vendinje. Shumë mirë, jemi të knasht. A ke pritët shumë në për kufire? Shumë kemi prit, 1500 orë kemi prit të Hungari, Sërbi, këtu. Shumë, po s'kemi që ka bëjmë, do të pa tjetër pajtovë me atë zjash. Mirë se ardhje ju. Faleminderit shumë. Si ka qenë ky vit për ju?
po unë nuk jetoj këta. Aman, si jam të e po, si jam shte shku, nuk o hiq marrë të u bo. Du të thom, veç negativ është të u bo situata në vendin të onë. Qa me ndoni në të ardhme, nga do bëhet më mirë? Zbesoj. Derisa qeveria qullon veç interesat e vetë ati forcoje popullin e lem bas, du të thom, nuk është marrë kësha. Thom, rineja veç është të u zhduk, të hik në vendat e... Ja është me, ajo nuk është në regull, iqë. A keni ndo një mesaj për qeveritarët tanë? Unë besoj që duhet ato të qëllin vende pune, të aforcojnë vendin tonë, që të thkin rinin me shkolla që janë të thkin prapën, e besoj që mund të bëndë ma marë, më ndërisa dhe që i përzonë. Ju jetoni dhe veproni në Gjermani, apo? Jo, në Zvicër jetoja. Zvicër, e tani, si on standardi i Zvicërës me standardin tonë? Nuk mund ishte a paramendoj se atje ka jeta e përgjithshme popullatës është e njëjtë, e do me thonë këtë njerëzit rrujpa. Njerëzit e kanë një të ardhme mesatare që mund të jetojnë majrën, e s'mund ishte a krahasosh vendin atje me këta. Shkollat janë nivel, medicina, arsimi. Ato këtë luajnë rol që nuk mundet, s'ka krahasim, nuk, për momentalisht nuk mundesh krahasosh. Çmimet janë këta u gjeti më shtrenjtë se atje, a standardi kërkon nuk ka, rrogat si ndajet 300, 200, 500 euro, nuk mundesh të jetosh me çka çpare. Faleminderit. Faleminderit. Faloni më ato. Këtë mirë. Ju jetoni, punoni në dikund jashtë? Unë punoj në Gjermani. Dhe si ju kanë mik pritur këtu? Mirë, po mendojmë se edhe më mirë, nëj zbukurim, për drita, nëj sen, nëj regullime, po kryesora mirë. A keni prit shumë në kufi? Kemi prit një 10 orë, po mirë, nuk më kje. Jo urojmë pushimet e kanë qenë viti për ju. Ma. A qërë prit një nga viti tjetë? Kërdu, ishala sukses, sërkin. Qërë mendojmë se duhet ndryshoj këtu? Këtë gjojët. Si për shembu? Kërdu, këtë gjojët, shofë këta merë, këtë gjojët. Parkingi, a ka të njëftushme? Nuk, no, s'ka. Falinderit. S'ka gjo? Këtë njëri, ku të të kaloni? Në Danimark. Dhe i jetoni, punoni në Danimark? Po. Dhe si u duke, si u kanë mikë pritur këtu, ku keni janë? Këto më me rështë, po a gjë ka më shumë parë. Më shumë parë? Po. A dhe kështë ndru Danimarkën me Maqedoni? Për ti ndru? Po. Po. Falinderit. S'ka gjo.